Tufi, protestues i vazhdueshëm në protestat tona, po filmonte, në një kohë kur e godasin snajpert në balë. Në protest prej molotove të doktorit u plagos një operator, nga një televizion i vetë shpallur kundër qeverisë. Në këtë rast, Berisha molotovin ja la policisë. Nda një operatori të News 24 është hedhur mjet piroteknik, sipas gjitha dhënave, që është hedhur nga ana e policisë drejti, kjo është e sigurt. Por cili ishte mjeti mbetet për të vërtetuar. Sa për policët e plagosur, doktori ishte edhe më i sigurt. Kishte shkuar vetë tek trauma dhe ua kishte bërë vetë diagnozën. Asnjë të gërvishtur. Jo, asnjë. I kanë dërguar në spital vetëm për të plotësuar skenarin. Pra, sipas këtij skenari, duket sikur policia po protestonte, kurse opozita ishte vetëm spektatore, por doktorit, më shumë se e vërteta, po i flet subkonscienca. Dhuna e egër e banditëve dje nuk kurseu deputet të Kuvendit Popullor. Si në ngatrimin e emrit të biznesmenit demokrat, ashtu dhe tek rastësia e gjakderdhjes, snajperave apo 4 shënjestrave në skenarin e tij imagjinar me 4 të vrarët më 21 janar 15 vite më parë. Mirë, e fundit me ty, Karamuço, për këtë. Duke nisur nga kjo, nga përballja që e dha një gazetari doktorit e nxorë në rrjetet sociale e Nallbatit me policinë, shihet Nallbati që i afrohet në mënyrë agresive policët që i kundërpërgjigjen kryesisht duke e shtyr me mburojën e plastikës. Dhe pastaj godasin. Pastaj edhe, nuk e godasin tamam, po domethënë ka një përballje fizike. Po, ka përballje fizike. Ka element të dhunës. Tani, një pyetje kam, një polic për shumë me masë, me skafandër, në ato, si e një deputet nga një protestues i thjesht kur të dy sillen një lloj. Ai është vetëm një episod ku policia mund të shikohet pak në mënyrë skeptike në lidhje me forcën eksesive, pra përtej asaj që është provokuar. Megjithatë, kjo gjë po hetohet nga ana e AMP-s. Siç po hetohet nga ana e policisë, edhe kush i ka sjell bombat artizanale. Sepse ajo që kemi parë në aty janë me import dhe këto? Panda të është një fabrikë në Kosovë, e cila i përdhon me disa filiale, ka pas dhe në Shqipëri, por nuk ekziston më ai filial. Ato gjëra përdoren për fishek zjarre, po janë 6 fish më të mëdha dhe në shpërthim, po edhe në masë, se sa ato që përdorin fëmijët për festa. Ato kërcackat që kanë ato shashkat që i themi ne. Po ta shikoni, ato janë... Edhe ato nuk lejohen. Pra, MR30 Panda T është i prodhimi i Kosovës, policia ka një sfidë të madhe tani dhe po komunikon dhe me policinë e Kosovës në lidhjen për të koordinuar se si vijnë këto në mënyrë ilegale në Shqipëri, ku shpërndahen. Ndërkohë janë bërë dhe se ka dhe një gjë, ai tribanti kur ti e lidh shishen me fishek zjarr, se sigurisht i lë dhe gjurmë gishtash, se këta arrin të vënë edhe dorashka, dhe aty ka goxha gjurmë papilare, dhe cilat janë marrë ndoshta edhe nuk e dinë që është kaq e rrezikshme nga policia shtetërore, sepse edhe thjesht ti ta manipulosh dhe ta bësh gati atë, është vepër penale, jo më ta përdorësh më tej. Megjithatë, Arseda, ne po flisim pak para emisionit, sigurisht është moment i rëndë ai që angazhohen fëmijët në situata të tilla. Ai që kemi parë edhe mbrëm, i pam me gur, i pam me fishek zjarre dhe sigurisht vënë sikletet dhe forcat e rendit, që edhe përshit 12, 13, 14 vjeçare. Po, patjetër, kjo ka qenë një nga momentet më kritike, përpos faktit që duket sikur protesta opozitës është duke u reduktuar në numra, po në një farë mënyrë po përshkallëzohet në agresion, dhe patjetër që çdo dëm që bëhet, qoftë për qytetarët e pafajshëm, por edhe për zyrtarët e policisë që janë aty, efektivët e policisë që janë për të kryer dhe për të bërë detyrën e tyre, është patjetër flagrante, fakti që janë qytetarë të dëmtuar, fakti që janë 16 efektivët policisë sot të dëmtuar dhe njëri prej tyre është në kushtet që duhet i ushtrohet edhe një operacioni. Jemi në pikën
që janë 22 të arrestuar, por nga ana tjetër 4 prej tyre janë konsideruar të mitur, dhe këtu dalim të një problematik shumë e madhe, dhe fakti që të miturit janë vendosur në front line-in e protestës, kjo është e pa negociueshme. Në sensin që askush nuk i ndalon të miturit për aq kohë sa përgjegjësia bie mbi prindrit e organizatorët e protestës të marrin pjesë në një protestë që konsiderohet tubim paqësor, por nuk mund vendosen fëmijët të moshave poshtë 18 vjeç për të qenë në balë të protestës. Në balë të protestës duhet jenë organizatorët e tyre, duhet jenë adultët, duhet jenë ata që marrin parasysh. Te kjo foto e bile, është saktë ajo që thoni ju se kemi një adoleshent 14 vjeçar, i cili në fakt shihet shpesh në këto protesta. Dhe mbrapa ti është drejtuesi i protestës, që është Zoti Boçi, mos gaboj? Dhe këtu duhet kishte një distancim, për më tepër 4 nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike që sot po hetohen janë, po themi, antarë të Parlamentit Republikës së Shqipërisë, dhe duhet mbajnë një dopjo përgjegjësi për mos distancimin nga akti dhe nga fakti që janë fëmijët të involvuar dhe po përdoren për të instrumentalizuar dhe për t'i dhënë peshë dhe rëndësi mbase protestës opozitës që po humb kredibilitetin e vet. Dhe këtu, nëse protestat e opozitës kanë ardhur si aksione për të dhënë përshtypjen të ndërkombëtarët që ne akoma kemi kredit politik dhe ky kredit politik po shkon drejt rritjes, ky jep një impakt shumë negativ tek ndërkombëtarët dhe tek Bashkimi Evropian, sepse të drejtat e fëmijëve mbrohen jo vetëm nga ligji vendas, që është ligji i vitit 2017, që i mbron të drejtën e fëmijëve mbi të gjithë të drejtat e tjera, qoftë në momentin kur bëhet fjala për përdorimin e tyre në ambiente të rrezikshme, por mbrohet edhe nga konventa e të drejtave të njerëzit, edhe nga konventa e të drejtave të fëmijëve të Bashkimit Evropian, por nga ana tjetër mbrohet edhe nga konventa e instancave të tjera mbikombëtare. Dhe duke qenë në këtë pikë, duhet të kishte, pra pati një retorik pak më vonë të liderit Partisë Demokratike për të distancuar dhe për t'i larguar fëmijët nga protesta, por ishte shumë vonë, sepse tani ata ishin bërë kryefjala e protestës. Dhe këtu do doja ta shikoja si përshkallëzim, pra 3 pika ishin që një farë mënyre e përshkallëzojnë protestën dhe ulin kreditin politik të opozitës, është e para nga tubimi paqësor kalojmë tek tubimi agresiv, pra që përdorimi molotove etj. Kemi përdorimin e fëmijëve në protest që prap ul kreditin politik dhe jep një impakt shumë negativ tek imazhi që duhet t'japim ne edhe për procesin e integrimit, po edhe tek ndërkombëtarët. Dhe elementi i tretë është mënyra se si orientohet pastaj opozita kundrejt aksioneve politike që po vjen numri është gjithmonë më shumë drejt rënies. Erzar, sigurisht, Partia Demokratike dhe protestat nuk janë një realitet, ne dim, realitet... Eksperiencë gjatë. Eksperiencë shumë e gjatë, dhe sigurisht Partia Demokratike ka ecur mes protestave, dhe në momentet, ka patur dhe momentet të zeros absolute që ishte mas në të 7, Zoti Berisha dilte me 30 veta, 40 veta, 50 veta, gjithësi të më thënë, situata ka ardhur nga në të 7, kaloi kriza në të 8, përballë dhe vitit 2000 e tjerë, po më pas të temi kjo erdi duke u moderuar lëvizja e Zotit Berisha, derisa me 20 shkurtin e 2004, nëse ty të kujtohet, me protestën në Anoik, që ishte një protestë vërtet madhështore. E treta. Para kryeministrisë, dhe nga ai moment nuk bëri më protesta, po ishte protestë civile, super masive, unë kam qenë aty. Dhe biles në atë protestë, Partia Demokratike ka krijuar kordon të vetin për të ruajtur kontaktin ndërmjet turmës dhe politikës. Pas kordon të vetin. Kordon të vetin. Nga deputetët. Ajo që ndodhi dje, opozita ka drejt protestojë në çdo rast, sidomos kur shikon krizat caktuara të qeverisjes, po a është kaluar sensi masës dje? Gjithmonë varet nga qëllimi. Pyetja reale që duhet bëjmë është kush është qëllimi i protestës.